Ve bëdë edhe një gjest digital këtu. Me siguri ju keni qënë i zënë me pasionin tuaj për të përmirësuar cilësinë e diellit, edhe nuk e keni vënë re që në ndërkohë ne nuk matemi me ju. Se nuk mund matet cilësia e diellit me errësirën. Por pa diskutim është e vërtetë që para disa vitesh kryeministri ka qenë më me klas, ka qenë më me fin. Më përmendi cilësinë e diellit me të njëjtin nivel si ma përmend militanti socialist i Lushnjës, përmirësojmë cilësinë e diellit. Lidhur me cilësitë e mia, zoti kryeministër, mund të pyesë Damian Gjiknurin. Ka ardhur në shkollë në Amerikë mbrapa meje dhe i di cilësitë e mia të performimit.